Faleminderit kryesues. Një koment rreth asaj që ka tha ministrja për eksportin e Kosovës në Serbi. Tha se disa firma ose disa biznise për arsye të fitimit kanë marrë dokumentat e strukturave paralele. Kjo nuk ka kuptim logjik. Leqi nuk ka kuptim biznesor, por nuk ka kuptim logjik. Ata janë detyruar mas 2-3 ditëve, ku kanë prit në dogana, më shku me i marrë dokumentat ilegale. Pse? Pse ata kanë prit me ditë tana. E, me siguri, ministra nuk e din qka qysh me nën një vëzec I kamionit, që ka prit 3 ditë. Edhe e shë ministrën në televizor të thonë, ata për arsye të fitimeve kanë shku atje. Ata janë detyruar. Se nuk ka kuptim logjik kjo që ka thotë ministresha. Po të stimuloj kjo eksportet, po të siguroj kjo tregtinë e lirë, ata nuk do të shkojshin. S'ka kuptim. Unë do të përqendrohem më shumë në aspektin e shkëmbimit ndërkombëtar. Vendet e bojnë politikën e jashtme në bazë të tregtinë e caktojnë me nivelin e relacioneve që kanë me shtetet tjera. Çka bëjmë na? Armikut më të madh e kemi shkëmbimin më të madh tregtar me ta. Nashta jo zyrtarisht në letra, është I dytja I treti, po realisht Kosova ka shkëmbimin më të madh tregtar me armikun më të madh. Na tha për tregtinë e lirë. Tregtia e lirë, une, si qytetar I Shteteve të Bashkuara, nuk muj me ble produkte të Kubës, se s'ka në Amerikë. E leqe nuk muj me ble, po nuk muj as me I ble dikun tjetër e me I qunë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ja është tregtia më e lirë në botë. Tregtia e lirë, nuk do të më thonë me bo tregti me armikun shekullor, se Serbia është kon armik I Kosovës, është edhe vazhdon të jetë. Se na këtu ku jam unë qytetar, në kushtetutë të Serbisë, jemi territor I Serbisë. Unë jam nën sovranitetin e Serbisë si thashë tonaj. Andaj të paktën, kamish mshele, ku të foli unë t'lutëm. Lutëm, ku të foli unë mshele. Ku të kishë anën, del të folë. Lutëm, mshele! Po mshele, bre, mshele. Po së pëdu, unë jam të folë. Deputet, vazhdo me diskutimin, lutëm. Për masat e reciprocitetit krijohen në relacione që farë ti ki me një vend. Na I kemi armiq tanë shekullor, bojmë tregti mas shumë ti me ta. Kjo nuk është e drejt, nuk është arsyshme dhe s'ka kuptim logik. Kjo nuk ka kuptim. Na me një herë vëtë mi vu masat e reciprocitetit me Serbinë, edhe me kryu relacione, qëfare I kemë në realisht me ta edhe tregtare. Domin matë madhë, që ja bojnë masat, tregtia Serbis, ja bojnë agrokulturës Kosovës. Maj madhë I dom, I vjen bujqësis Kosovës. Kjo tregtia me Serbin, domin që ja shkaktojnë bujqësis Kosovës, për një gjithë dhe është një herë e domshme. E për disa për I neve, të më përfshin edhe mu, është dy herë e domshme. Pse është dy herë e dëmshme? Pse ne, shumica prej neftë, të më përshin edhe mu, kemi një background për familjeve bujqësore. Na gjithë kemi jetu, e në ashtë ta mua mirë me thonë, bjetu për familjeve bujqësore. Qka do të thotë kjo? Se dikush I kemë rujt ljopë tana, e dikush të katunë. Po për shdo respekt, na kemi jetu për bujqësisë. Andaj, shefat e ministrës, e kanë priardhen për familje bujqësore, po ata kanë harru se me këto veprime, po e dëmtojnë bujqësinë e Kosovës. E ata që e harrojnë të kalumen, e kanë erdhë të ardhmen, nuk kanë të ardhmen. Shumë herë për ndihë dhe një gjo, gjithë edhe qeveria dhe deputet të thojnë, ndihemi komod. Besom një edhe unë jam komod. Kom rogën e mirë, marrë me ditje, kom parë, shumë komod jam. Po qytetarë nuk jam komod. E unë e mendoj, edhe unë jam këtu për interesin e qytetarëve, nuk jam për komoditetin tam personal. Qofse jemi për qytetarë, ne duhet me thonë këtu, se qytetarët një jenë komod. Andaj, vazhdimisht e kom një, edhe për qeverisë, edhe për ndihem komod. E në qofse ju vazhdanim unë I komod, e qytetarët nuk jenë komod, nuk I kem punë të mirë. Faleminderit.